Tashmë që të gjithë jemi të detyruar të qëndrojmë brenda shtëpisë për shkak të COVID-19, na vjen në mend ide se si mund ta kalojmë ditën. Disa pikturojnë, disa lexojnë, shohin filma, seriale, luajnë lojra, ndërsa vajzat bëjnë atë që din të bëjnë më së miri, të grimohen në mënyrë që më pas të bëjnë disa foto të bukura për rrjetet sociale. Duket se ky fiksim i vajzave për të bërë make-up edhe në karantinë është një ilaç shumë i mirë për shëndetin mendor. Të paktën këtë gjë pohojnë ekspertët. Ata shprehen se kujdesi për veten dhe kurimi fizik përmes make-upit i bën mirë shëndetit mendor. Një psikoterapiste ka treguar për medien britanike Metro se mënyra se si ne ndihemi dhe shikojmë veten tonë ndikon drejt për drejt në shëndetin mendor. Prandaj, është shumë e rëndësishme t'i kushtojmë vëmendje edhe pamjes së jashtme. Qëndrimi në shtëpi sigurisht do të sjellë pasoja, por për të mos i bërë ato afatgjata duhet të punoni me veten tuaj. Vishuni sikur do dilni jashtë, bëni make-up dhe vendosni buzëkuqin e preferuar. Efektet mund të jenë shumë afirmuese. Ajo thotë se vetbesimi dhe komunikimi me njerëzit që duam në këtë situatë kaotike kanë rol të rëndësishëm. Vishuni mirë, bëni make-up dhe shihuni në pasqyrë. Do të ndiheni shumë më mirë sesa të qëndroni gjithë ditën me pijama dhe flokët rrëmuj. Flisni me miqt me kamerë dhe shprehni ndjenjat që po përjetoni. Se këtë situatë nuk po e kaloni vetëm ju personalisht, por të gjithë.